për të hequr atë ushqimin e Purin. shumë të tepër që ne kemi konsumuar gjatë këtyre ditëve dhe vendosim të Atëherë, konsumojmë vetëm fruta. në qoftë se bëhet fjalë për një ditë vetëm, Flasim për ditët në vazhdim, në qoftë se bëhet nëse fjalë i për ditët prirni në më tepër vazhdim, drejt atëherë do kemi këtyre. deficienca të proteinave, sepse ti nuk do arrish të marrësh proteinat e duhura nga frutat. Okej, do marrësh vitaminat dhe mineralet dhe një pjesë karbohidratesh, por nuk do kesh yndyrë, nuk do kesh proteina që duhen organizmit. Ndaj do kemi përsëri probleme me organizmin. Kështu këshillohet që mos të abuzohet me sasinë e tyre. Pasi kemi dëgjuar për shumë persona cilët referuar dhe nga ndoshta vitet e më parshme janë ata që na thonë se konsumojnë më tepër fruta në këtë periudhë, pasi kanë konsumuar shumë ushqime të ndryshme, shumë produkte të rënda për organizmin dhe e shikojnë si një lloj diete, si një lloj mundësie ndoshta për të rikuperuar atë peshën e tyre, por mund të jetë edhe e gabuar, kam Njëhet përshtypjen. dieta e frutaperimeve, por futen dhe perimet brenda, Dhe jo vetëm perimet. fruta, po njihet kjo Po, dietë dhe është përfshirë ato, shumë e se mirë, ndoshta unë është nga dhe vatrunet. pastruese dhe në fakt ndihmon mjaft mirë mëlçin për të rimarr veten, pasi ka qenë shumë ngarkuar në ditët e festave të fund vitit. Por që gjithsesi do këshilloja që të ishte alternuar, do ishte më e mirë, pasi organizmi vërtet ka nevojë për të gjitha pjesët kryesore që duhet marrë: karbohidrate, yndyrnat, proteinat, vitaminat dhe mineralet. Dhe do ishte shumë e rëndë, domethënë, nëse do bënim një dietë ekstremisht e rrept, ndoshta vetëm duke përjashtuar të gjitha karbohidratet, apo duke përjashtuar të gjitha yndyrnat, apo duke përjashtuar proteinat. Do ishte më mirë të ishte alternuar, një dietë ndoshta e personalizuar për personin, sepse jo të gjithë kemi nevojë të futemi në dietë. E drejtë, shumë e drejtë, pasi disa personat pak të kur ju shikojmë juve, kuptojmë se nuk është se ka patur shumë efekt ajo festa e madhe e vitit të ri, nuk është se ka ndikuar shumë në shtimin në peshë, nëse i referohemi kësaj pjese. Ndërkohë, për të përmendur pak pjesën e sallatrave, sa hapësirë duhet zënë ato në këtë ditë në vazhdim? Sallatrat duhet të zënë shumë hapësirë, pasi janë vërtet nuk është se kanë shumë kalorike, nuk janë shumë kalorike, kanë ngjyra shumë të bukura, të cilat të ndihmojnë për të pasur një organizëm të shëndetshëm. Gjithashtu përbërësit që e bëjnë sallatën janë shumë të mirë dhe shumë të shëndetshëm për organizmin. Pra mund të themi, mund të kemi një sallatë me radhiqe, me rukola, mund të kemi një sallatë jeshile, të futur pak brenda ndoshta ca kokra shege, që do ishin shumë të mira, pasi përmbajnë antioksidantë të shkëlqyer dhe janë shumë të mira për organizmin, dhe është dhe frutistinas, nuk e futur produkte të tjera. Gjithashtu mund të përdorësh pak djathë parmigjan, që do ishte shumë i mirë po përsëri për të konsumuar të bashkëngjitura bashkë. Pra sallata të krijon idenë e ngopjes së stomakut, të mbush, por në fakt ke marrë shumë pak kalori. Dhe të bën shumë mirë për organizmin, pasi merr të gjithë vitaminën C, mineralet që duan, mjaft të shëndetshme për organizmin. Dhe nëse do të përkufizojmë si sekrete ushqimore, si sekrete të mënyrës se si ne ushqehemi në mënyrë që të marrim kaloritë e duhura, por nga ana tjetër si mund të djegim këto kalori? Çfarë do të këshilloni juve? Për të djegur kaloritë, natyrisht kjo është personale, por këshilla ime kryesore është që duhet të ecim sa më shumë. Për personat që bëjnë jetë sedentare, për personat që janë gjithë ditën në punë, në zyrë ndoshta nuk kanë mundësi të lëvizin. E rëndësishme është edhe në momentet kur merr një telefonat, të çohesh, të bësh ca hapa ndoshta në mënyrë që të shpenzosh diçka. Dhe të gjesh patjetër një gjysmë ore apo një orë kohë për të ecur, për të bërë një ecje ndoshta me hap të shpejt, jo vrapim, dhe jo ecjet e avash, pasi si njëra si tjetra, njëra do e shtrëmundonte shumë organizmin, ndërsa tjetra nuk do kishte ndonjë efekt në organizëm. Pra një ecje e shpejt, me një ritëm pak të shpejt, ecje sportive, kjo do ishte shumë e mirë që të bëhej të paktën, të filloj ndoshta në ditët e para me 20 minuta, pastaj të vazhdonte gjysmë orë dhe të arrinte deri në 1 orë. Kjo do ishte zgjidhja më e mirë. Pas janë palestrat, të cilat na ofrojnë mundësinë për të trajnuar, për të humbur ndoshta kilogramet e tepërta që janë marrë gjithsaj, dhe gjithashtu për të ushtruar, për të krijuar ndoshta muskuj. Në momentin që ne kemi krijuar muskuj, dimë që metabolizmi ynë rritet dhe përshpejtohet, pasi metabolizmi ulët është si arsye e mos funksionimit të muskujve ndoshta dhe të stresave dhjamore që ekzistojnë në organizëm. Sa më shumë krijohet muskuj, më shumë metabolizmi rritet dhe më shumë ne arrim që ta tresim ushqimin që ne konsumojmë. Pasi të gjithë kilet e tepërta janë sasia më e madhe e ushqimeve që ne kemi marrë në krahasim me metabolizmin që ne kemi.
shumë. Po, edhe kur flasim për motivimin për të ecur, për të lëvizur, është edhe i vogël, duhet thënë, të paktën ky motivim në këtë javë të parë të vitit të ri, është e vështirë që ne të ambientohemi, të kthehemi sërish rutinës. Flasim jo vetëm për aktivitete, për punën, por edhe për mënyrën e të ushqyerit. Dhe kur flasim për kile, Anila, sa kile mund t'i referohemi? Për shembull, ka përshtypja 1 deri në 2 kile ato që mund të shtojë maksimumi. Jo, varet. Apo edhe më shumë. Varet, mund të ketë edhe 60 kile, 10 kg, ndoshta persona të veçantë, nuk do thotë. Duket shumë në fakt kur duket vetëm për një periudhë shumë të shkurtër, varet nga metabolizmi i personit, periudhë shumë të shkurtër, varet kur i fillojnë festat, sepse ka njerëz që i kanë filluar që nga data 20 dhjetore dhe vazhdojnë, ndoshta ti vazhdojnë akoma dhe tani. Por thash metabolizmi shumë i keq, problemet e mëlçis, problemet e sistemit të tretjes, të zorës së trash, kam edhe persona që vuajnë ndoshta edhe nga kapstiku dhe kanë probleme me ushqimin që nuk i është tretur dhe ai ushqim është akumuluar dhe është kthyer në peshë të tepërt. Duke qenë se ju që nga dita e nesërme kanë përshtypjen do të filloni dhe me aktivitetin me trajtimet në ambientin tuaj me personat, sa zgjat ky lloj trajtimi për të arritur në atë formën e duhur apo duhet ta vazhdojmë edhe për një periudhë të gjatë? Trajtimi zgjat rreth 3 orë, është trajtim që zhvillohet aparaturat të cilat penetrojnë 6 cm në epiderm dhe bën shkrirje djegi dhjamrësh pa efekte anësore. Në fakt nuk i këshillohet personave epileptik, personave shtatzën, personave pas periudhës së menopauzës dhe fëmijëve që janë në zhvillim e sipër. Ky trajtim, në këtë trajtim bëhen 5 procese, bëhet dopsim, modelim, drenim, tonifikim dhe detoksikim. Dopsimi konsiston në humbin e kileve. Në fakt rënja çdo ditë është 1 kile, 1 kile 200, 1 kile 500, por nuk është peshë reale. Kjo nuk është peshë reale, që do thotë jo gjithë peshë që ti arrin të mbasësh një seancë, arrin të ruash. Dhe në 10 seancë të plota arrin të ruash 6 deri në 7 kg rënien peshë ose modelim apo ngjeshje në formë, po. Ose modelim apo ngjeshje në formë 10 deri në 12 cm. Modelimi konsiston në ngjeshje në formë, pra në zonën më problematike, siç thamë më parë në tipat android apo gynoid, punohet dy fish, tre fish për të hedhë më shumë tek ato zona. Bëhet një punë me ultratingull, me vakum, me elektrod, në mënyrë që të ngjeshet më shumë ajo zonë ku është problematike. Gjithashtu, drenimi bën coptimin e dhjamrë, nuk i lë dhjamrë të rinë në masa të ngurta dhe të zhvidohen të përqendrohen në një vend, por i copton në mënyrë që të jetë më kollaj të dalin për jashtë. Gjithashtu dhe lëngjet e tepërta në rastin e ritensionit hidrik, ndihmojnë mjaft mirë për të dalë jashtë. Tonifikimi, që është shumë i rëndësishëm, thash për përmirësimin e metabolizmit të organizmit, gjithashtu çdo kush dëshiron të ketë një trup të tonifikuar, aq më tepër në momentet kur personi ka marrë kilogramet të tepërta dhe trupi është fryrë në një moment dhe pastaj shfryhet dhe asnjëri nuk për asnjëri nuk është e këndshme që të jep trupi i lëshuar, i zbutur, i qullur, kërkohet tonifikimi dhe realizohet dhe kjo në të njëjtin proces, gjithashtu detoksikimi që është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm detoksikimi, janë gjitha helmet e trupit të cilat nuk arrin të kemi që ne të kemi një metabolizëm të mirë, nuk arrin që të rigjenerojnë qelizat, janë është shkaktari kryesor i akumulimit të dhjamrave, ndaj sa më shumë bëjmë detoksikim, aq më shumë trupi është i pastruar, është i larg problemeve sëmundjeve të ndryshme, larg stresave dhjamore dhe kemi rigjenerim të qelizave. Po, kam përshtypjen se këto procese e sugjeroni vetë ju personat që vinë se kë duhet bëjë një analizë të ndërmarrë. Patjetër. Në momentin që personi vjen në qendër, bëhet një analizë personalizuar trupore, ku ka të bëjë me të gjithë parametrat, merret masa dhjamore, hidrike, skeletore, metabolizmi, muskuj dhe gjithçka, dhe përcaktohet për çfarë ka nevojë personi që është paraqitur në qendër, gjithashtu i jepet një dietë personalizuar, e cila konsiston në marrjen e 5 vakte, por në shmangin e ushqimeve të dëmshme. Pra nuk mund të pretendojmë që një person mund të bëjë trajtim dhe mund të ushqehet me një dietë 2500 kalorike. Pra të marrë të ushqej të konsumohet pafund. Është mënyra e të ushqyerit e gabuar që ka bërë personi, ajo që e ka çuar të marrë ca kilogramë të tepërta që janë të këndshme për organizmin. Mund të bëjmë një ndarje për shembull femrat apo meshkujt ato që priren të shtojnë më shumë në peshë në këtë periudhë që janë ndoshta edhe më pak të kujdesshëm. Meshkujt do thoja janë më indiferent ai femrave. Meshkujt trëmbehen në momentet kur shkojnë tek mjeku dhe mjeku i thotë që ti duhet të bësh diçka urgjentisht për peshën, pasi mund të kesh një rrezik të mëlçisë të dhjamosës së mëlçisë, mund të kesh rrezik të sëmundjeve kardiovaskulare apo diabet apo nuk e di diçka, dhe ato trëmbehen. Dhe është ai momenti që i bën meshkujt të stopojnë ndoshta pijet alkolike, të stopojnë
të fillojnë të ecin, të bëjnë një aktivitet fizik ose qoftë për të drejtuar drejtimeve të tilla. Ndërsa tek femrat është diçka tjetër. Tek femrat është momenti i veshjes së një fustani, një rast, një mbrëmje, gjë që duan të duken në formë. Se kush merr kilogramë më tepër, meshkujt apo femrat, ajo është relative. Varet kush konsumon më shumë. Meshkujt konsumojnë shumë alkool, femrat konsumojnë shumë bëlsira. Por referuar eksperiencës së vitit kaluar, që patët ju. Të them të drejtën, femrat janë ato që konsumojnë atë baklavane dhe edhe kadaifin e tepër. I gatuin edhe vetë dhe janë në pranë ndoshta atyre. Dhe ideja që është dimër janë të fshehura në pallto ndoshta e pranojnë edhe ato kilogramet e tepërta ndoshta që marrin. Ndërsa tek meshkujt është alkooli i tepër që konsumojnë, që çon shtim në masë diamore në bark. Sepse femrat mund të jenë ose në bark ose në kopsht. Në përgjithësi meshkujt pjesën diamore e përqendrojnë në bark. Po, ndërkohë nëse flasim pak për grup mosha të caktuara lidhur me fëmijët, me mënyrën se si ato janë ushqyer, në fakt në këtë periudhë kanë marrë ato produktet ushqimore, kanë konsumuar ndoshta edhe pa kriter, nëse i krahasojmë me më të rriturit që kanë edhe më shumë kujdes, kanë edhe një eksperiencë më të gjatë, çfarë duhet kemi parasysh prindrit për fëmijët në këtë periudhë, në këtë ditë të para të vitit? Për fëmijët do bëja një apel tek prindrit, kujdes, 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 sepse çdo ditë më tepër por shifrat po rriten në mënyrë katastrofike për personat fëmijë që vuajnë nga diabeti i tipit të dytë. Është krim ndoshta apo është mëkat shumë i madh që sot shifrat e fëmijëve që vuajnë nga diabeti i tipit të dytë, që përdorin ndoshta dhe insulinën, janë katastrofike për ne. Dhe shifrat janë gjithmonë në rritje dhe mendohet që në 2030-ën kjo shifër do të dyfishohet. Pra, duhet jemi shumë të kujdesshëm në mënyrën se si edukohet një fëmijë që të ushqehet. Pra duhet këshilluar çdo ditë, çdo mëngjes, nuk duhet të dalë asnjëherë pa atë mëngjesin në shtëpi. Mëngjesi duhet të jetë i kujdesshëm, të konsumohet. Pra mos abuzohet me sasinë, sepse të gjitha nonat shkojnë nga mbrapa kalamajve me atë tasin e ushqimit që ta konsumoj patjetër, ti japësh më shumë bukë që ta rrisësh, ta frysh, pra jemi padashur të prirur kur shikojmë një fëmijë të shëndetshëm, të mbushur dhe themi ua sa mirë. Por nuk arrim të kuptojmë që ai fëmijë do ketë probleme në të ardhmen, ndaj ju lutem nëna, nëse fëmia nuk do ta konsumoj ushqimin, t'jeni të kujdesshme, përzini ndoshta vlera ushqimore, vlera ushqimore të mira dhe ose sasira pafund. Kjo është një ndër këshillat e mia kryesore. Gjithashtu tek pijet me gaz, nëse ato nuk i konsumojnë, nuk i njohin, është mirë mos ja ushqeni që ti konsumojnë, pasi do bëhet vesë ndoshta dhe gjithë jetës tim nuk do arrit ta ndaloj këtë konsumim të pijeve me gaz. Patatinat janë shumë të rëndësishme që të mos konsumohen, pasi përmbajnë kripra, përmbajnë elemente shtesë, yndyrna të tepërta që janë shumë të këqija për organizmin dhe nuk dihet pastaj afati i skadencës së tyre është goxha i madh dhe nuk dihet se çfarë afati kanë brenda këto gjëra. Ndaj këshillohet që ti themi stop ndoshta produkteve të ambalazhuara, pijeve me gaz, gjithashtu, por nuk do këshilloja absolutisht që një prind të fillojë një dietë tek një fëmijë pa e parë ndoshta vërtet se çfarë ka nevojë fëmia. Mund të jetë një fëmijë shëndosh, por duhet të jetë rrezikshme dieta tek fëmia. Absolutisht po, absolutisht po, sepse ushqimi i mirë ndihmon në zhvillimin e trurit të fëmijës, ndihmon në zhvillimin e kockave të fëmijës, ndihmon në rritjen e tij, ndihmon në gjatësinë e tij. Dhe është shumë e rëndësishme që fëmia të ushqehet në mënyrën më të mirë të mundshme, duke marrë vitaminat, mineralet, proteinat, karbohidratet dhe yndyrnat e nevojshme të organizmit. Por në momentin kur një nën ka abuzuar duke i thënë ndoshta gjatë kohës vetëm pica dhe brumra, sepse në përgjithësi fëmijët ka një moshë 3-4 vjeçare, pikërisht. Po ajo është mënyra se si është ushqyer, sepse nëse ti do përpiqeshe që ta ushqeje me fruta dhe me perime, do ishte tjetër gjë dhe nuk do kthehej tek brumat dhe picat. Pra është shumë e rëndësishme që një nën që ndoshta për vite të tëra e ka ushqyer fëmijën me pica, brumra apo me patatina, e me pijek me gaz, nuk duhet të bëj një stop të më një hershëm, pasi dhe psikologikisht nuk e ndimon fëmijën, për kundrazi, të gjithë jemi të prirur që të konsumojmë gjëra që organizmi jonë ndoshta na i pëlqen, dhe sa do që të këqija të jenë ato për organizmin, ne jemi ose sa do që dikush të na thot që mos konsumo këtë ushqim, ne jemi gati apo të predispozuar që të marim të ushqim. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të pasur parasysh tek nënat. Pra duhet të jemi të kujdesshëm në konsumimin e produkteve që marrim dhe të kontrollojmë sasinë e ushqimeve.
Po, ndërko, nëse flasim edhe për moshat e treta, duke shënë se edhe ato janë më të predispozuar ndoshta për të patur edhe problematika, ashtu si fëmijët janë delikat nga anë e tyre, edhe për moshat e treta duhet japim disa rekomandime, kam përshtypjen, aty ku dhe aktiviteti fizik është që pas moshës 40 vjeç fillojnë muskujt, fillojnë të lëshohen dhe kemi humbje të muskujve rreth 200 gram në vit. Që do të thotë që metabolizmi i personave fillon të ulet, gjithashtu kemi probleme edhe me dendësinë e kockave. Pra, artritet janë shumë të pranishme tek ta persona. Dhe duhet jemi të kujdesshëm në konsumimin e qumshit. Një gotë qumësht e ftohtë do ishte e këshilluar për të gjithë gratë në periudhën pas menopauzës, pasi çrregullimet hormonale që ndodhin në këtë periudhë do ishin problematike për jetën e këtyre personave. Pra do kishin probleme me kocka, do kishin probleme me rënien e flokëve, do kishin probleme ndoshta të tjera që nuk janë të këndshme për organizmin. Ndaj këshillohet që përpara se të flenë të konsumojnë një gotë qumësht dhe këshillohet që konsumimi i ushqimeve të jetë i kontrolluar. Pra dieta apo regjimi ushqimor që ato duhet të mbajnë, duhet të jetë vërtet i kontrolluar. Mos të kemi abuzime, pasi do kemi shtim peshe. Aktiviteti fizik pas të 40-ave është goxha i reduktuar. Gjithashtu muskujt fillon, do të thënë nuk arrin të bësh palestër apo të merresh me sport, dhe kjo sjell në shtimin e peshë. Gjithashtu periudha e menopauzës shoqërohet me shtim peshë, pra çrregullimet hormonale të estrogenit dhe progesteronit që ndodh në gratë e kësaj periudhe, çojnë shtimin e peshë. Ndaj duhet të jenë të kujdesshëm tek ta në konsumimin e këtyre. Është e rëndësishme që të konsumojnë fruta dhe perime shumë. Tek frutat, kur bëhet fjalë fruta dhe perime, pra gjithmonë kemi parasysh sasinë e frutave ose të jetë alternuar. Do këshilloja muslin në mëngjes me kos apo tërshërmi me qumësht do ishte shumë e mirë. Ndoshta qumësht me cornflakes apo diçka tjetër, një drek, një sup dhe ndoshta një ditë fileto peshku, një ditë fileto viçi, perime të zjera, perime në zgarë do ishin shumë të mira, të shmangeshin patjetër të skuqurat dhe ushqimet e kripura, gjithashtu ëmbëlsirat të ishin shumë të reduktuara. Pra në momente të veçanta që mund t'ja kërkonte ndoshta organizmi për të konsumuar një sasi të vogël, pra duhet t'jen shumë të kujdesshëm dhe moshat e treta, pasi nuk është e lehtë për të hedhur kile. Së mos uarë në këtë moshë. Pa, ku e kanë më të vështirë më pas televizin t'i rekuperojnë, edhe dieta sa vjen dhe më e vështirë do t'ishte për t'u mbajtur nga këta persona. Ndërko, një dietë e përshtatshme, një regull, nësë t'a ishëm këshu në mënyrën se si ne ushqemi, kam përshtypjen se do duhet t'ishte i pranishëm gjatë gjithë kohës, jo vetëm për flasim për festat e fund vitit. Edhe aktiviteti ose mundësit që ju ofroni në qëndrën tuaj,